Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës ka mbajtur mbledhjen e radhës, ndër pikat e diskutuara ka qenë miratimi ndihmës ekonomike, miratimi i sipërfaqeve kullosore, pyjore dhe tokave buqësore të dhëna me qira, miratimi i hartimit të planit vendor të komunitetit rom egjiptian e të tjerë. Pjesa më e madhe e diskutimeve gjatë kësaj mbledhjeje i është kushtuar paketës fiskale për vitin 2022. Këshilltarët në përfundim të diskutimeve kanë miratuar paketën fiskale për vitin 2022. Kemi ndryshim në taksën e ndikimit në infrastrukturë nga ndërtimet e reja, ku ndërtimet për qëndrime banimi, tregti e shërbimi me sipërfaqe mbi 250 metra katror, kanë qënë 8% dhe tani është shtuar klauzola jo më pak se 30.000 lek çmimi total i shitjes për metër katror. Për ndërtimet në qëndrën historike për banim, jemi sërish me të taksa e ndikimit në infrastrukturë, ishte 1%, bëhet 2% mbi bleftën e investimit. Sërish për ndërtime në qendrën historike, po këtë herë për hoteleri, për restorateri të tjera si këto, ishte 2%, bëhet 3% mbi bleftën e investimit. Tarifat vendore për biznesin, do ta nisim nga pastrimi dhe largimi i mbeturinave, për shitjet me shumicë dhe pakicë, supermarketet dhe pikat e shumicës, për subjektet të cilat janë biznesi madh mbi 14 milion, ishte 50.000, propozohet të bëhet 75.000. Subjektet me aktivitet tregti karburanti dhe lëndë djegëse, vetëm për biznesin e madh, për të dyja kategoritë, nga 8 deri në 14 dhe mbi 14 milion, ishte 50.000, propozohet të bëhet 100.000. Për njësitë e ndërtimit, për çdo kantier ndërtimi, objekte banimi, shërbimi, të përbëra e të tjera të ngjashme me to, për biznesin e madh për të dyja kategoritë, pra nga 8 deri në 14 milion dhe mbi 14 milion, ishte 50.000, bëhet 100.000. Rikonstruksionet të pjesëshme ishte 50.000, bëhet 100.000 për biznesin e madh, subjekte ndërtuese për shtelia administrative, pra për subjektin e madh ishte 50.000, bëhet 100.000, dhe subjektet prodhime të gurit të ineteve të ngjashme me to, sërish mbi biznesin e madh ishte 50.000, bëhet 100.000. Leje ndërtimi për rikonstruksion, pa ndryshim funksioni, 50.000 lekë vjetra, ndërkohë që unë të bëj një dritari që bëj 20.000 lekë, të paguaj 50.000, Po të një të njërë, leje ndërtimi për rekonstruksion me ndryshim funksioni, për sëri 50.000 lekë. Për ndër këtu janë dy taksa, krejtë ndryshme dhe kanë të njëti qmim. Sigurisht që kjo përmendimi tim duhet parë. Këto taksa dhe për tjera, qarë efekti japim? Sa lekëve dhe se mduhet se po rëndojmë shumë. Nga taksa të gati janë gjitha 2 fishore, 3 fishore, ose nga vajtur me taksa dhe zonës të administratori, Po problemi i tërë të kë taksat e pjesme, të cilat janë sezonale, për objektin e tjera e tjera. Dhe tarifat e përkoshme për imbajt e zonës së mbrojtur dhe historike. Kjo përmendimin tim, kjo dhe themë në diskutim, kjo pik duhet parë dhe mundë si ishte hiqet, sepse ne po e rëndojmë më shumë nga që duhet pjesën e zonës muzeale. Në gjithë dyshimet e reja që po bëjmë, ne shkojmë t'i ku këtë 210 milion lekë. Kemi të ardhur që kemi vjetë dhe kemi marë, kemi të regjur këtë vit, që ka qenë goxha rëndësishme, 50 milione, 100 milione të vjetra, që ka qenë ajo autorizimi që merrin nga karburantët. Dhe bashkë me të ardhurat nga të ardhurat, të taksat shkojnë nuk e 130 milion lek të vjetra. Është një e ardhur që do mungojnë në 2022. Është një tarifë e përkohshme që vendoset për të zonë, që tashmë nuk quhet zona tip, por quhet zona historike. Dhe në pjesën e hapësirës publike, jeti unë mendoj që ka ardhur fundi. Ka ardhur moment që të tësha vizet buqe që e pa, se si funksionoj edhe korike dhe në buqë, do filloj të pagohet hapësira publike për gjithë ato biznese që do e prim pagesën përënda në 30 prilit 2022, do ketë një zbritje, sigurisht për tarifat vendore, në 10%. Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës i ka akorduar titullin qytetar nderi pas vdekjes mjekut Drini Dobi. Një projekt vendim, të dhënjën e titullin qytetar nderi, në motivacion në një të shkëpjër së mëri sa këtë të manutë, profesionist brillant në një të dhe të bala, dhe qytetin të kushto përpunoj dhe kontribuoj. Për mjekut Drini Dobi.